Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në Tiranë Live. Unë jam Elisa Gjirani, së bashku do të jemi në vijim. Prokuroria e Posaçme përfundon hetimet për ish kompleksin Partizani dhe dërgon dosje në gjykatën e Posaçme, e cila pritet të marrë vendim për nisjen e procesit. SPAK ka dorëzuar dosjen edhe ndaj avokatëve të Sali Berishës dhe Jamar Bërmalltezin aktet e dosjes hetimore për privatizimin e ish kompleksit Partizani. Berisha dhe Malltezi akuzohen zyrtarisht nga SPAK për korrupsion, ndërsa dhëndri i kryeministrit edhe për pastrim parash. Prokuroria e Posaçme ka mbyllur hetimet për dosjen e privatizimit të ish-kompleksit Partizani dhe ka marrë të pandehur ish-kryeministin Sali Berisha, dhëndrin e tij Jamar Bërmalltezi, si dhe tre persona të tjerë, teksa ka komunikuar dhe përfundimin e këtyre hetimeve. Paraditën e së martës, avokatja Klodiana Gjyzari, që përfaqëson Berishën, ka firmosur mbylljen e hetimeve dhe ka tërhequr edhe dosjen hetimore. Në të njëjtin proces, Gjyzari përfaqëson dhe shteta Senandia Pustina, që gjithashtu është marrë pandehur për pastrim parash. Njësoj si Berisha dhe dhëndritia Jamar Bërmalltezi nuk u paraqit në SPAK për mbylljen e hetimeve të nisur ndaj tij, por ishin avokatët mbrojtës që firmosën përfundimin e gjetjeve të SPAK. Të pandehur janë marrë edhe shtetasit Fatmir Bektashi e Xhimi Begeja, që të mërkurën u njohën edhe ata me mbylljen e hetimeve. Tashmë brenda 10 ditëve pala mbrojtëse pritet të kundërshtojë gjetjet e prokurorisë dhe më pas dosja të përfundojë në gjykatë. SPAK pritet të kërkojë që ish-kryeministri Berisha të gjykohet për akuzën e korrupsionit pasiv, ndërsa Malltezi, përveç akuzës së korrupsionit, edhe për atë të pastrimit të parave. Ish-kryeministri Berisha prej datës 30 dhjetor të vitit të kaluar mbahet i izoluar në banesë. Me të njëjtën mas sigurie është hetuar edhe dhëndritia Jamar Bërmalltezi, ndërsa Fatmir Bektashi, Andja Pustina dhe Xhimi Begeja janë hetuar në gjendje të lirë. Prokuroria e Posaçme ka dyshime se Berisha në cilësinë e kryeministrit ka nxjerr akte nënligjore për të favorizuar dhëndrin e tij Jamar Bërmalltezi, që përfaqësonte në një proces familje të ish-pronare, duke fituar më pas padrejtisht sipërfaqen e tokës. E në ditën kur SPAK i komunikoi mbylljen e hetimeve dhe ndërgimin në gjyqësi pandehur, Sali Berisha përsërit se është i ndershëm dhe se të gjitha kursimet e tij janë vetëm 100.000 euro. Ai theksoi se fëmijët e tij nuk kanë marrë asnjëshin darg nga tenderat, ndërkohë që akuza është tjetër. Berisha sulmoi sërish prokurorinë e Posaçme dhe tha se akuzat ndaj tij nuk qëndrojnë. Nërse mbrojtësit e tij shkuan në SPAK për të firmosur dhe tërhequr aktet e hetimit, Sali Berisha u lidh nga shtëpia me Selin për të treguar të vërtetën e dosjes së tij dhe akuzën për korrupsion pasiv. Sali Berisha, me bashkëshortën e tij, Liri Berisha, pas 54 vitesh punë, disponojnë kursime bankare rreth 100.000 euro dhe një apartament 20 metra më të madh me sipërfaqe se ajo që kanë patur në diktaturë. Njësoj si veten, Berisha mbrojti dhe fëmijët e tij. Rezulton se ata nuk kanë 100 darkë të vetme, pasuri nga tendra, prokurime apo burime publike. Fëmijët, thot Berisha, kanë parat nga burimet e qarta. Pasuria e tyre është e tëra e bazuar në punën që ata kanë bërë në organizatën e kombeve të bashkuara, në universitetet e vendit dhe jashtë vendit. Por prokurorët e SPAK, që janë vjenësisht në shënjesër akuzash nga ish-kryeministri prej gati një viti, kanë gjetur akuza tek solidariteti familjar. Ka zgjedhur të shpallin fakt dhe vepër penale solidaritetin familjar, borxhin që antarët e familjes i japin njëri tjetrit. Këtu Berisha listoi disa shpenzime. Korrupsioni impasiv konsiston në pagesën që vajza ime dhe dhëndri im kanë bërë 3.000 euro për pushimet për bashta që kemi kaluar njëherë gjatë këtyre 30 viteve. Por gjithashtu pagesa për nevoja shëndetësore dhe për avokatët për nëngratan. Por duket se më shumë për veten, Berisha është i shqetësuar për hetimin e bashkëshortes Liri Berisha. Përfshiu Liri Berishën, e cila kishte 20 vjetë në pension që punonte me një përkushtim të jashtëzakonshëm me fëmijë autikë, pas një shpërblim.
E zhvillimin e ditës të kësaj dite në fakt të mërkure, do të mund të analizojmë dhe komentojmë në një lidhje Skype me pret Arbër Hoxha, avokat. Arbër, të përshëndes, faleminderit që jemi ne. Përshëndet Elisa, faleminderit që kemi qenë. Sali Berisha zyrtarisht në dyert e gjykatës si pandehur, pyetja e madhe është se si do të jetë fati i tij në vim, si dhe sa e vështirë ose e lehtë do të jetë për vetë prokurorinë që të bindë gjykatën për ta çuar atë në burg. Brenda një periudhe ishin tre pyetje, të cilat kanë nevojë për tre përgjigje. Së pari, sipas kodit të procedurës penale, zoti Berisha së bashku me mbrojtësin e tij, por edhe zoti Maltezi dhe tre të pandehurit e tjerë tani aktualisht kanë të drejtë që si pas në 327-4 kodit procedurës penale, brenda 10 ditëve nga dita e sotme, ti drejtojnë prokurorisë posaçme me kërkesa apo me memo, nëse hetimet si pas tyre janë të parplota, ka nevojë për hetimet të tjera shtese, apo akuza është të pandërtuar drejt, apo është një akuzë e pabazuar në prova. Dhe në pas, brenda 10 ditëve, po nga dita e sotme, prokuroria ka detyrimin që t'i përgjigjet po me shkrim të gjitha kërkesave dhe pretendimeve të ngritura si nga pandehurit dhe mbrojtësit e tyre. Më pas ditën e 11 kanë detyrimin që së bashku me kërkesën për dërgimin e çështjes në gjyq, të depozitojnë të gjitha aktet në kryesekretarinë e gjykatës posaçme, e cila më pas brenda 5 ditëve, jo më vonë se 5 ditë, nxjerr datën e parë, e cila duhet të jetë jo më parë se 10 ditë. Pra, diku te 20-25 ditë do jetë seanca e parë, të cilët do të gjykohen në seancë paraprake. Nëse të gjithë të pandevrit do të hyjnë me rritin e gjykimit të shkurtuar, gjyqtari i seancës paraprake do të jetë edhe gjyqtari i themelit dhe më pas do të plotësohet edhe trupa gjyqësore dhe me dy gjyqtarë të gjykatës së posaçme. Në qoftë se të pandevrit, disa do të hyjnë me rritin e gjykimit të shkurtuar, disa me rritin e gjykimit të zakonshëm dhe çështja nuk mund të ndahet, do të shkojë çështja në themel dhe gjyqtari i seancës paraprake do të jetë gjyqtar i ndryshëm nga ai i themelit së bashku me dy gjyqtarë të tjerë. Unë besoj dhe jam i mendimit, dhe fakti do të thotë do ta tregojë që si zoti Berisha, ashtu zoti Maltezi, por edhe të pandehurit e tjerë do të hyjnë me rritin e gjykimit të zakonshëm, e cila të paktën nga praktika dhe nga eksperienca kërkon dhe merr shumë më shumë kohë se sa gjykimi i shkurtuar. Gjykimi të zakonshëm, pasi në gjatë gjykimit të zakonshëm do të pretendohen fakte dhe prova si nga ana e organit të akuzës, si dhe nga ana e mbrojtësve të tij. Dhe për t'ju përgjigjur pjesës së tretë, nëse prokuroria do ta ketë apo jo të vështirë para gjykatës për të provuar korrupsionin pasiv, do të thësha që po, sepse është e reparë tani më që prokuroria merë si të pandehur një person të paktën në nivellet të tila kaq të larta dhe për një akt kolegial dhe aq më tepër normativ. Pra nuk kemi të bëjmë me një akt normativ individual, por kemi të bëjmë me një akt normativ të karakterit të përgjithshëm. Që unë e kam thënë dhe herë të tjera dhe besoj që do të ishim më shumë para kushteve nëse do të kishte të shpërdorimit të detyrës nga ana e zotit Berisha, se sa të elementve të korrupsionit pasiv. Megjithatë, ata e dinë më mirë akuzën, sepse në fundet që kontrollova unë isha avokat dhe nuk isha prokuror. Në këto kushte, ata e dinë më mirë akuzën se si e kanë ndërtuar atë. Por patjetër që do të jetë e vështirë ta provojnë përpara gjykatës në raport me zotin Berisha. Ndërkohë që me pjesët e tjera besoj që do të jetë disi më e lehtë për aq kohë sa kemi të bëjmë me akte e ekspertimi financiare, kontabël, dhe besoj që pjesa tërmuese e punës është kryer nga ana e prokurorisë gjatë hetimeve paraprake. E kuptoj, dhëndri i ish kryeministrit është gjithashtu për korrupsion aktiv dhe përsa i përket edhe fshehet pasurisë, hetimit pasuror, ju bashkua gjithashtu e gjithë familja e ish kryeministrit Berisha, por nuk ka një akuzë të ngritur deri në këtë momente lidhur me hetimin pasuror. Mund të jetë diçka që i bashkangjitet me kalimin e kohës, pra duke pasur parasysh edhe këtë ngritje të akuzës si funksionon, Harper? Përgjithsisht, hetimet pasurore shoqërohen ose pasohen nga hetimet të tilla të cilat janë marrë si të pandehur dhe i gjenerojnë të ardhra. Pra vepra penale të korrupsionit aktiv, të korrupsionit pasiv, të shpërdorimit të detyrës, apo edhe vepra të tjera të cilat janë të lidhura në formën e krimeve financiare, zakonisht pasohen me hetime pasurore,
të cilat në rastin konkret mund të jetë ligji antimafia i cili shoqëron. Pra, këta persona duhet që të deklarohen fajtorë, duhet të provohet që gjatë aktivitetit të tyre shtetror kanë përfituar dhe të ardhurat dhe më pas shoqërohet dhe pasohet me një hetim pasuror, sepse hetimi pasuror kërkon domosdoshmërisht që të jesh i dënuar me vendim penal të formës për një veprimtari të caktuar lukrative, pra fitim prurse. Për ndryshe, nuk jemi në kushtet e ligjit antimafia, pra e shi njët, ndryshe që mos temi gjithë terminologjinë e legislacionet, në këto kushte besoj që pasohet nga një hetim pasuror, por këta persona duhet të deklarojnë fajtor dhe vendimit marë formë të prerë. Me gjitha të do doja edhe një komend përse i përket deklaratave të sotme të Berishës, kundër të tjera, a i ka thënë se kursimet familjare janë në rreth 100.000 euro të ti dhe të Liri Berishës dhe kanë vetëm një shtëpi mbi 40 metra katror, më shumë se që kanë pasur në kohën e diktaturës dhe duket se ka akuzuar sërish SPAK se ka gjetur një akuz tek solidariteti i tyre familjar pasi fëmijët nuk kanë përfituar kursesi nga tendrat dhe i kanë burimet e qarta. E pengon edhe më shumë në këtë proces të nisur tani më këto deklarata vetë ish kryeministrin, supaku edhe në sytë e publikut, dhe pse jo edhe të organeve të drejtësisë. Tani më zoti Berisha nuk është më i dyshuar, është i pandehur si i tillë ligji procedural penal i jep të drejtë që ta bëjë mbrojtjen ashtu siç ai e mendon brenda kufive të parashikuar në ligj. Ai ligji procedural penal i jep të drejtë që ta bëjë mbrojtjen përpara gjykatës së posaçme ku ai po akuzohet. Dhe të mos arrojmë diçka që barrën e provës nuk e ka i pandehurit, pavarësisht kushdo qoftë ai, që zoti Berisha qoftë edhe djali vet, apo qoftë edhe angjëlli më i madh vet, barrën e provës e ka organi akuzës sipas parimit, e shparim 12 vjeçar tash, aktori si kumbit probatja. Pra, zoti Berisha nuk ka barrën e provës që t'i provoj gjykatës të paktën, që është i pa përlyer apo i pa korruptuar apo i pa korruptueshëm mbi të Ja, unë gjitha. them një barë Por prove edhe për publikun, Arbër, se kështu po e publikun, stimulojmë që të lëshojnë të tjera perla ditëve të vijim. Por publikun, ai e zgjedh vetë se si mund ta ndërtojë mbrojtjen. Besoj që ai është i këshilluar tani më nga mbrojtësit se si duhet ta bëj. Nuk besoj personalisht merr shumë këshilla, pranon shumë këshilla për vetë natyrën e tij që ka. Në këto kushte ai zgjedh të kryejë në raport me publikun një lloj apologjie, le ta themi, nga fillimi deri në fund. Kjo do të ngjitet për përpara nëse zoti Berisha ka ndjekur një strategji të duhur apo jo. Mos të harojmë që para pak kohësh, para një viti e pak, ka depozituar në gjykatën e Parisit një padi kundër sekretarit të shtetit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, në atë kohë u thirr dhe një avokat dhe nuk i ka thënë publikun shqiptar se çfarë është bërë me atë Pa u kërkesë lanë padi. Unë heshtje nuk ajo çështje se u kuptua se si di. shkoj. Megjithatë, Se si gjithë bëj zoti Berisha, mbrojtjen e tij në sytë publikut, kjo është E kuptoj. strategji personale. Kam edhe dy piketa të tjera të vogla. Maltezit janë sekuestruar disa pasuri që në fillim të procesit. Të njëjtën gjë nuk e pam për ish kryeministrin. Ka gjasa që kjo të ndodhë në vimësi? Bëhet fjalë për zotin Maltezi, është një vepër penale, e cila dënohet nga ligji nga 7 deri në 15 vite burgim. Më starojmë që pastrimi i produkteve veprës penale është një nga krimet më të rënda të jakave të bardha që quhen. Në të tilla kushte, pa tjetër që prokuroria e posaçme do të merrte masat ndaj zotit Maltezi. Ndërkohë që ndaj zotit Berisha ndryshon dhe situata, pasi jemi në kushtet e akuzës së korrupsionit pasiv dhe duhet t'i provohet gjykatës. Pra, sa herë që bëhet fjalë për vepra penale, të cilat janë të natyrës financiare, aq më tepër pastrimi i produkteve veprës penale, shoqërohet zakonisht edhe me një apo disa sekuestrime ose vendosje në sekuestro E preventive. kuptoj. Kështu që
është një procedurë normale e prokurorisë së posaçme. Në dosjen voluminoze të SPAK janë përmendur edhe disa zyrtarë të tjerë që mund të kenë pasur lidhje të dyta ose të treta ose të tërthorazi në të gjithë këtë histori. Por flasim për ato që kanë qenë më së afërmi në të gjithë të proces për favorizimin e dhëndrit të ish kryeministrit. Janë marrë në pyetje, por a mund të shkojë SPAK deri në përgjegjësi penale ndaj tyre? Këtë e vendosë prokurori qështjes në raport me provat që ka arritur që të grumbulloje. Ashtu si që thashtë dhe me herë parën në përsëritje, nuk është e rëndësishme se qëfar ka bërë dikush, e rëndësishme është se qëfar i provojët se ka bërë i njeri. Në këto kushte, prokurorët e qështjes kanë në patë të thonë mëse të mjaftushme për të grumbulluar të gjitha provat dhe për të ndarë përgjegjësin penale të gjithë se cilit në raport me ligjin penal material. Në këto kushte, ngjelje tani më të shikohet cita e gjykatës, fillimisht e gjyqtarit të seancës para prake, dhe më pas e gjyqtarit të themelit dhe e gjykatës të themelit, se çfarë dhe ku që ndron dhe ku konsiston përgjegjësia penale e gjithë se cilit në raport me faktet penale të atribuara. Falenderoj, Arbër. Ju faleminderit shumë. Mirë, shkëmë në një shkëputje të shkurë të rikëthejme, vetëm pas pak që ndroni me ne në Tirana Live. Do ndalim me njëherë në një informacion të minutave të fundit, ku vendime i këshillit të ministrave ka vendosur vetëm pak çaste më parë që të mbyll kolegjin Universitar Wisdom pas skandalit të ky fundit. Qeveria shqiptare pra ka vendosur mbylljen e veprimtarisë së Kolegjit Universitar Wisdom, i cili e ka ushtruar veprimtarinë në qytetin e Tiranës. Kolegji Universitar Wisdom ka këto detyrime të mbyll të gjitha detyrimet lidhur me veprimtarinë akademike dhe kërkimore shkencore për vitin akademik 2023-2024 deri në përfundim të tij në të gjitha programet e studimeve të ofruara. Të përgatis dosjen për çdo student që nuk ka përfunduar programin për katës të studimit me të gjithë dokumentacionin e nevojshëm që do të shërbejë për transferimin e në një institucion tjetër të arsimit të lartë që plotëson kriteret ligjore për transferimin e studimeve dhe do t'ja vërë ato në dispozicion vetë studentit pas një detyrim financiar shtes nga ana e ti brenda 30 ditve nga hyrja në fuqi e këti vendimi. Të kthej pagesat e kryera nga çdo student për pjesën e papërfunduar të programeve për katëse të studimit për rastet, kur pagesat janë kryer për cikl studimi si dhe çdo detyrim tjetër të papërmbushur që mund të ketë ndaj studentit. Të dorëzoj dokumentacionin ligjor, administrativ, financiar dhe akademik që disponon dhe mbi bazën e të cilit ka zhvilluar veprimtarinë këtij akademike dhe kërkimore shkencore në strukturat përgjegjëse në përputhje me kuadrin ligjor për arkivat brenda 2 muajve nga hyrja në fuqi e këtij vendimi. Të vendos në dispozicion të Ministrisë së Arsimit dhe Sportit çdo informacion të kërkuar deri në plotësimin e të gjitha kërkesave të parashikuara në këtë vendim. Të vendos në dispozicion personel akademik dhe administrativ të nevojshëm deri në përfundimin e procesit për mbylljen e tij sipas afateve të përcaktuara në këtë vendim. Vula e Kolegjit Universitar Wisdom asgjësohet sipas procedurave të parashikuara në kuadrin ligjor në fuqi. Të gjitha shpenzimet për kryerjen e procedurave për mbylljen e Kolegjit Universitar Wisdom në zbatim të këtij vendimi përballohen nga ana e institucionit jo publik të arsimit të lartë, personat juridik që e përfaqëson. Institucionet e arsimit të lartë pranojnë deri në datën 20/11/2024 aplikimet për transferimin e studentëve të Kolegjit Universitar Wisdom për vitin akademik 2024-2025 në program të njëjta apo të ngjashme studimi kur plotësojnë kriteret ligjor. Ngarkohet Ministria e Arsimit dhe Sportit, Qendra Kombëtare e Biznesit, Drejtoria e Përgjithshme e Arkivave, Qendra e Shërbimit Arsimor, Agjencia e Sigurimit të Cilësisë në Arsimin e Lartë dhe Kolegji Universitar Wisdom, Person Juridik Wisdom SHPK për zbatimin e këtij vendimi. Ky vendim hyn në fuqi pas botimit në fletoren zyrtare. Ndalemi në të tjera zhvillime, ku Kryeministri Rama reagon për herë të parë që prej intervistës në New York Times gjatë një takimi me shqiptarët në Amerikë, tha se bektashinë në Shqipëri janë një komunitet jetim, por si që shtoj Kryeministri, ata janë një thesar që nuk duen lënë të zhduken. Si pas Ramës, ideja për një entitet sovran bektashi është vendimi pak thyeshëm që do të vjetë në jetë gradualisht pas një procesi publik e ligjor. Edi Rama thot se kundërshtimet e zjarta dhe të nxituara të bëra gjatë ditëve fundit t'ja përforcojnë vendimin, ndërsa ftoi kritikët të njëjtë me faktet dhe kontributet historike të urdhrit Bektashi për kombin dhe fen në Shqipëri.
Krimi një shteti bektashi në Shqipëri do të shërbej historisë dhe kulturës së vendit. Nga New York, shefi i qeverisë shqiptare, thotë se ky komunitet duhet të vlerësohet si pasuri kombëtare. Kryeministri shpjegoi se përse bektashin në dallim nga komunitetet e tjera fetare në vend, kanë nevojë për një entitet sovran. Është një urdhër që mbahet me mundimet nga dhe që e ka kapacitetin e rezatimit shumë të ullët për shkak se kaq fuqi ka. Tani, kemi ne interes kombëtar që ta ruajmë këtë pasuri, apo të lëmë fatit edhe. Akuzat dhe komentet e këtyre ditëve, kryeministri i cilësoi pa dije ndaj urdhrit të bektashinve, duke ju kërkuar kritikëve të lexojnë për kontributin që kjo fe ka dhënë në krijimin e historisë së kombit. Pjesa e komunitetit musliman ka gjithë ato referenca dhe për këtë arsye ka dhe gjithë ato mbështetje që i merr, kurse këta janë si e tim. Janë e tim dhe Shqipërisë. Nuk janë asë të një shtetë, asë një shtetë. Ndonë se ideja është ende në fazën e një propozimit të qeverisë Rama. Në një të ardhme, ky proces do të funksionoj si pas kushtetutës dhe ligjeve shqiptare. Do diskutohen gjëra, do shihen gjithë aspektet, do shihen gjithë aspektet legislative, në fund, unë besoj të triumfojë arsyeja. Në këtë gjë, për të them, ka vetëm të mira. Çdo gjë mund të ketë, në këtë gjë, unë nuk shoh asnjë gjë që mund të thuash ose po kjo, asnjë. Zero. Që mos flas për të mirat e tjera që sjell për Shqipërinë, për shumë është shumë e shumë gjëra nga pikpamja e vizibilitetit dhe nga pikpamja e interesit dhe atraksionit dhe tjerë. Pavarësisht se ky projekt do të kërkojë kohë, shefi i qeverisë shqiptare flet me bindje për interesin ton kombëtar dhe për trashëgimin me krijimin e shtetit sovran të bektashinve. Bashkimi Evropian nuk ndërhyen në planin për të krijuar një shtet bektashi në Shqipëri në një reagim zyrtar delegacionit qeron se mbështet tolerancën fetare dhe dialogu ndërfetar, por nuk ka kompetencë për të rregulluar çështje fetare. Në këtë fazë fillestare, Bashkimi Evropian nuk ka ende një koment. Liria e mendimit, ndërgjegjes dhe fes është e sankcionuar në nenin 10 të kartës së BE-s për të drejtat themelore, shkruaj më tej në deklaratë. Pas deklaratave nga komuniteti musliman kundër shtetit bektashi edhe mes besimtarve musliman kanë nisur shqetësimet. Muslimanët besojnë se ideja propozuar nuk do të mund të bëhet realitet, megjithatë, nëse ndodh shprehen se nuk do të sillte një klimë jo të mirë në vendin tonë. Bektashinë janë më të tërhequr nga komentet për statusin e kryegjyqatës së tyre. Ideja e krijimit të një shteti bektashi brenda territorit shqiptar është kthyer në temë dite dhe ka shkaktuar jo pak zhurmë që nga fundjava e kaluar. Komentet janë të ndryshme, ndërsa zyrtarisht kryeqyqësia botërore e bektashive kanë deklaruar se nuk kanë synime politike, por krijimi i shtetit sovran do të kontribuonte në harmoninë fetare. Disa ditë pas propozimit për krijimin e shtetit sovran, besimtarët bektashi, të cilët vizitojnë stelinë e shenjtë në Tiranë për të kryer ritualet e zakonshme të besimit të tyre, shprehen të tërhequr për lajmin që ka trazuar shumë. Çfarë mendimi keni për krijimin e shtetit bektashi? Ma punë. Shkem që të nezim i qirin. Në shkoha që ne s'kemi konflikte në fushën e fes. Zyrtarisht, komuniteti musliman i Shqipërisë ka ngritur shqetësimin për krijimin e shtetit të urdhrit bektashi, me argumentin se një gjë e tillë do të dëmtonte bashkëtesën ndërfetare në vend. Në të njëjtën linjë duke se janë edhe besimtarët musliman. Nëse do flasim për harmoni fetare, këto janë gjërat e cilat tashmë janë të vërtetuara në kohë dhe nuk ka nevojë për asnjë lloj besoj. Përderisa ne lavdëromi dhe mburremi me këtë gjë, të parët tanë kanë sjellë me shumë mund dhe sakrifica drejt këtu dhe nuk besoj që është një ide e mirë çdo lloj ndryshimi. Feja në përgjithësi është shpirtërore, gjitha fetë shpirtërore janë. Nëse do ecim me këtë parim pastaj bjerë që hajde të bëjmë edhe për fetë të tjera të njëjtën gjë. Le të mendojmë për një moment që nuk kemi agjenda të tjera mbrapa, le të mendojmë për një moment që nuk kemi ndonjë plan XYZ, sikur thjesht ta marrim kështu për një mendim të mirë, prapë është diçka që ajo duket e qartë që nuk funksionon. Që kur dal nga këtu jam kundra e mon mendimi im, islamizmi modern, ashtu do nuk i bashkangjitet. Ju e shikoni si pozitive apo negative? Negative, ne mezi u bëm shtet një. Muslimanët besojnë se ideja e propozuar duket e vështirë për të realizuar. Megjithatë, nëse ndodh, shprehen optimist
se nuk do të sillte një klim jo të mirë në vendin tonë. Konflikte fetare nuk ma marr mendje, se ne kemi vërtetuar që jemi një popull që kemi bashkëtuar shumë gjitha bashkësitë fetare. Nëse do të realizohet, shteti sovran i urdhrit Bektashi do të shtrihet një sipërfaqe për 27 hektarësh në pjesën lindore të Tiranës, territor në të cilën ndodhet aktualisht selia e shenjtë botërore e Bektashinve. Kryegjyshata ka hedhur poshtë pretendime për qëllime politike, ndërsa ka deklaruar se krijimi i këtij shteti do të shënonte fillimin e një epoke të re për tolerancën fetare globale dhe promovimin e paqes. Ndalimin në të tjera zhvillima, ku duket se Shtetet e Bashkuara e kanë mbaruar dozën e durimit me qeverinë në Prishtinë, ambasadori amerikan Hovenjeri ka kujtuar Kurtit se nuk mund të trokasësh në një derë pasi e ke përmjer atë. Në një ton të padyqyer më parë, krye diplomati amerikan i kujton Kurtit se jo të gjithë e njohin Kosovën dhe nëse duam t'i bindim, nuk mund t'i flasim me gjuhën dhe veprat që po përdor kryeministri i Kosovës. Washingtoni ka folur si kur ndo njëherë hapur dhe drejt për drejt duke i dhe një përgjigje dërmuese, propagandës së Kurtit dhe vetëvendosjes që janë shprehur vazhdimisht se janë gati për të bërë antar të Bashkimit Evropian dhe NATO-s, se i kanë bërë detyrat e shtëpis dhe se integrimi euroatlantik bëhet nëse do Amerika. Ambasadori Amerikan në Prishtinë Jeff Hovenier ka thënë me një gjuhë shumë të thjeshtë që të kuptoj kushdo në Kosovë se kjo nuk mund të bëhet, nëse ju bëhet kashillëk BE, NATO-s dhe Shteteve të Bashkuara. Siç e dini, disa prej këtyre shteteve ende nuk e kanë pranuar plotësisht realitetin e një Kosove të pavarur, sovrane, demokratike, multietnike, siç kemi bërë ne. Duhet t'i bindesh, si duke punuar në proceset e ngritura nga institucionet të ndryshme. Nëse do t'i bashkohesh një klubi, tha Hovenier, ka një gjë të thjeshtë që nuk duhet ta bësh. Gjyshi im kishte një shprehje dhe një karakteri nëse do t'i bashkohesh një klubi. Mos u rino në derën e klubit. Ajo që dua të them është ne duam të mbështesim Kosovën në këtë, në integrimet evropiane dhe euroatlantike. Ne kemi bërë shumë, president, sekretar shteti, ambasador, të tjerë, për të avancuar këtë. Ne duam të ndihmojmë. Ne presim nga cilado qeveri e Kosovës të na jap argumentet më të mira të mundshme, ushqimin. Nuk ka ndodhur asnjëherë më parë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës të flasin kaq hapur dhe kaq thjesht për qytetarët e Kosovës, duke ju treguar se çfarë po ndodh me qeverinë e tyre dhe si po i trajton ajo aleatët dhe sigurisht cilat janë pasojat. Nëse sjellja e Kurtit dhe e qeverisë së tij do të vazhdojë të jetë kjo që ka qenë deri më tani, Kosova nuk mund të ecë përpara në integrimet euroatlantike dhe do të vazhdojë të jetë e izoluar për fat të Kurtit. Disa nga aleatët e dikurshëm të Berishës dhe PD-s tashmë i kanë rrugët e ndara me të, Dashamir Shehi i LSHK thotë se me zgjedhjet e 2025-s ai do të garojë në koalicion me partitë të tjera, ku të paktën grupimi Ali Bejajt është i vendosur, ndërsa Republikanët e Fatmir Mediut do të vazhdojnë të garojnë në koalicion me Berishën, por Mediu i kërkon atij të zgjidhë si do të funksionojë koalicioni dhe ndarja e mandateve me aleatëve. Treni blu do të ecë drejt 2025-s me më pak vagon sa ato që i pati në zgjedhjet e kaluara parlamentare. Jo nokat vijnë, po të vi Berisha vetë. Kuptoni, sigur kjo punë është e mbyllur. Kreu i LSHK-s hedh mundësinë drejt partive të tjera që aktualisht janë në parlament, por dhe ato që janë të papozicionuara me PD-n. Por ka një kusht për to. Vetëm një formulë për të hyrë që i kënaqë të gjithë, është kjo, hapim listat me marrëveshje. Po u hapën listat, ka vend për gjithë, për protagonizmin e X-it, e Y-it, e Betës, ka gjithë për vend. Nga lista Shehi nuk ka përjashtuar as Lulzim Bashën, që të vetëm një gjë të sigur deri më tani, e ka se nuk do t'jetë jashtë garës. Pranon listë në hapur, me hynë garë, para qytetarëve të tuaj. Falemi se qofë se ka kurajën për t'u përplas vetë, si që ka mund. Ndryshe nga ai, Fatmir Mediu i Republikanëve ka vendosur të qëndroj krah demokratëve të Berishës, si e vetmja mënyrë që favorizon opozitën në elektorat si pas ti. Ato mandate ose ato vota që nuk kthehen mandate të këtyre partive, shkojnë pothuajse dyfish në favor të Partisë Socialiste. Bi modalitetet dhe pozicionin e secilit aleat, Mediu thekson se është përgjegjësi e PD-s që negocioj dhe votoj ndryshime në kodin elektoral. Formula e krijon një problem jo të vogël për zgjerimin e koalicionit.
Shpresoj që ata që ranë dakord do të thonë për miratimin e këtij kodi zgjedhor apo këtij ndryshimi zgjedhor me marrëveshjet kanë edhe vizionin dhe strategjin për të shpjeguar se si duhet të funksionojë një koalicion. Përndryshe do të përfundojmë pastaj në interesa të vogla se kush do të zëri vendin në parlament pa menduar se si fitojnë shqiptarët. Por sërish mendon se ka një formulë që mund të kënaqë partitë brenda koalicionit. Çdo forcë politike që bëhet pjesë e një liste të përbashkët duhet ta shikojë këtë listë si një pjesë të një kontributi për të prur vota, për të shtuar numrin e deputetëve të opozitës në mënyrë që të fitojnë zgjedhjet. Nëse do shikohet pastaj në mënyrë preferenciale se ky është imi, ky është joti, un jam deputet, disi deputet, atëherë as më shumë as më pak po shikojmë për gjetur një vend pune. Primaret e demokratëve nuk janë shqetësim as pak për aleatët. Unë nuk mendoj që statuti i Partisë Demokratike është statuti koalicion. I pari mes të gjithëve që hapi negociatat me PD-n për koalicionin e mundshëm, ishte Ilir Meta që i shkoi të hënën në zyrë flamurnokës, ndërsa me krerët e partive të tjera të vogla, numri 2 i Selis Blu pritet të takohet javën e ardhshme. Opozita zhvilloi këtë të mërkur protestën e radhës për para bashkisë të Tiranës me një pjesëmarrje të vogël, protestuesit kërkuan sërish dorëheqjen e kryebashkiakut Erjon Veliaj, ndërsa hodhën akuza për çështjen e dosjes 5D. Edhe këtë herë opozitarë deklaruan se do të përshkallëzojnë protestat e tyre, por pa dhënë detaje për aksionin opozitar apo për një protestë kombëtare. Ndër të tjera gjatë fjalimeve të tyre për para bashkisë, protestuesit bën thirrje për lirimin e kryetarit të PD, Sali Berisha, i cili ndodhet në arrest shtëpie. Ka nisur puna për zgjerimin e autostradës Tiranë-Durrës, në teren ka nisur vendosja e sinjalistikës, ndërsa ndërhyrja nuk do të ndikojë në devijimin e trafikut. Punimet do të zgjasin 20 muaj dhe kapi një vlerë prej 1.6 miliard lek. Nisin përgatitjet për zgjerimin e autostradës Tiranë-Durrës, fillimisht do të ndërhyhet në segmentin nga mbikalimi i Kamzës deri në nyjen e Kasharit. Aktualisht grupet e punës janë në terren ku po vendosin sinjalistikën përkatëse. Do të vijohet më pas me heqjen e pemëve përgjatë këtij segmenti për të vijuar më pas me punimet në rrugë. Punimet që do të kryhen për zgjerimin e rrugës Tiranë-Durrës nuk do të devijojnë trafikun. Gëzim Noni, përgjegjës i menaxhimit të kontratave pranë autoritetit të rrugor shqiptar, shpjegon për ABC News se do të punohet vetëm në pjesën e gjelbëruar dhe qarkullimi do të vijojë në të dy korsit. Midis variantëve që kemi diskutuar është menduar që mos ketë as bllokim dhe as devijim të trafikut. Aty do të punohet në brezin e gjelbër, kontraktorët do punojnë në brezin e gjelbër i cili do jetë i kufizuar. Dhe gjithë pjesat dy korsit do të për lëvizje do të jenë të lira, duke ulur shpejtësin në një limit të caktuar, që të mos kemi as blokim të trafikut. Punimet për zgjerimin e segmentit të parë Tiranë-Durrës do të zgjasin më pak se 2 vite dhe kanë një vlerë prej 1.6 miliard lekësh. Aktualisht, si që dim të gjithë është me 2 plus 2 korsi, por me këto punimet do të shtohet një korsi e re, dhe një korsi emergjence, pra përfundojmë në 3 plus korsi emergjence për çdo sens. Autoriteti rrugor shqiptar do të nisë së shpejti ndërhyrjen për përmirësim edhe të rrugës Ndroq-Plepa. Në Ministrinë e Brendshme u zhvilluan seancat dëgjimore me kandidatët për drejtor të përgjithshëm të policisë së shtetit, janë 11 emra në garë, ndërsa të premten kryeministrit pritet t'i paraqitet emri të përzgjedhurit. Në Ministrinë e Brendshme janë zhvilluar këtë të mërkurë seanca dëgjimore me 11 kandidatët që janë bërë pjesë e garës për postin e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, që prej orës 9 të mëngjesit. 11 kandidatët janë paraqitur sipas rendit alfabetik në komisionin vlerësues, ku janë pyetur lidhur me aspiratat që ata kanë, por edhe vlerësuar mbi dokumentet që kanë paraqitur për sa i përket arritjeve që kanë në radhët e policisë së shtetit. Procesi dhe intervistat e kandidatëve janë monitoruar nga faktori ndërkombëtar, si përfaqësuesit e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe misioni të Bashkimit Evropian në Shqipëri. Pas kësaj faze, Komisioni posaçëm i përbërë nga drejtori i përgjithshëm i Agjencisë Mbikëqyrës Policore Florian Sulejmani, zëvendës ministri i Brendshëm Besfor Lamallari
dhe sekretarja përgjithshme e Ministrisë së Brendshme Suzana Hoxha pritet që të enden të dorëzojnë vlerësimin dhe listën sipas pikëve të grumbulluara nga 11 kandidatët, po ashtu të gjithë kandidatët janë verifikuar edhe nga prokuroria dokumente këto që do t'i bashkohen dosjeve të secilit prej 11 garuesve. Në total sistemi pikëzimit ka 100 pikë të plota, për të cilat po garojnë 11 kandidatët, nga ku 50 pikë kanë aftësitë organizative dhe drejtimi, 30 pikë do të shkojnë për vlerësimin profesional në fushën e rendit dhe sigurisë, ndërsa pikët e tjera do të ndahen për vlerësimin e integritetit të figurës dhe element të tjerë shtesë. Ditën e premte pritet që Ministria e Brendshme të zgjedhë një nga kandidatët që kanë fituar më së shumti pikë në këtë garë dhe më pas do propozohet në Këshillin e Ministrave. Kujtojmë që më herët nga kjo garë janë përjashtuar 4 kandidatë, të cilët nuk mërbushnin kriteret sipas ligjit për policinë. Avokati Sokol Mëngjesi, i cili u dhunuar rënd duke rrezikuar edhe jetën nga disa persona ka falur agresorët, ai ka deklaruar se nuk ka asnjë konflikt me autorin e arrestuar për dhunë, Drita Nano, dhe përmes avokatit ka kërkuar lirimin e tij nga qelia, por gjykata nuk e mori parasysh kërkesën e Mëngjesit dhe e la dhunuesin në qeli. Avokati Sokol Mëngjesi, që u dhunua barbarisht në maj të këtij viti, ka normalizuar marrëdhëniet me Drita Nanon, që mbahet i arrestuar si personi dyshuar që ka urdhëruar dhunën ndaj avokatit. Në seancën e së mërkurës në gjykatën penale të Tiranës, avokati Drita Nanos ka dorëzuar një prokur të firmosur nga Mëngjesi, ku ky i fundit pranon se nuk ka asnjë konflikt personal me klientin e tij dhe kërkoi lirimin nga qelia të Nanos. Drita Nanon mbahet i arrestuar për akuzën e plagoses së rënë dashje dhe kundërshtimit dhe goditjes së gjyqtarit të kryer në bashkëpunim, por nga ana tjetër gjykata nuk e mori parasysh kërkesën, duke lënë në fuqi masën e arrestit në burg të caktuar ndaj Nanos. Sokol Mëngjesi u dhunua nga 3 persona mëngjesin e 29 majit, mbasi la familjen në Kopësh, në zonën e Ish-Bllokut në kryeqytet. Për këtë ngjarje policia ka shpallur në kërkim Drivar Dalian, Elton Kasaj dhe Romario Tabakun. Ky i fundit nuk mori pjesë në dhunë, por ndihmoi autorët që të largohen më njëherë pas ngjarjes së rënë. Ndërsa nga informacionet mësohet se Sokol Mëngjesi është rikuperuar plotësisht dhe ka nisur aktivitetin e punës. Përshëndetje dhe mirë se vini në World Update. Do t'jeni me mua Sali Doçën për të parë zhvillimet. Së bashku do të shihemi sërish nesër për mëkrejat e fundit nga konfliktet më të nxehta globale. Ushtria izraelite ka vjuar sulmet në Liban edhe gjatë natës shkuar të ditës së sotme, ndërsa grupi militant shënjestroi selin e shërbimit inteligjent izraelit Mossad në Tel Aviv. Izraeli vjoi për të tretën ditë radhas i bombardimet në jug të Libanit, ku sipas asaj që deklaroi Ministria e Shëndetësisë në Beirut kanë mbetur të vrarë mbi 50 persona, ndërsa janë plagosur dhjetra të tjerë. Shefi i ushtrisë izraelite Herzi Halevi njoftoi se sulmet e fundit në Liban janë për të përgatitur për një hyrje të mundshme të trupave në këtë territor. Sot Hezbollahu zgjeroi rrezën e tij të zjarrit dhe ata do të marrin një përgjigje shumë të fortë. Përgatituni, raportohet këtë thënë shefi i ushtrisë izraelite. Organizata e Kombeve Bashkuara njofton se më shumë se 90,000 njerëz janë zhvendosur në Liban që nga e hëna, ndërsa ushtria izraelite informon se po kryen një val të re sulmesh të gjera në Libanin jugor. Në përditësimin e fundit, forcat e mbrojtjes së Izraelit raportojnë se avionët e tyre luftarak kanë sulmuar rreth 280 objektiva të Hezbollahut në Liban të mërkurën. Grupi militant libanez kërkoi të hakmerrej ndaj Tel Avivit duke shënjestruar me një raketë balistike ndërtesën e Mossadit në kryeqytet, por mbrojtja ajrore izraelite arriti që ta rrëzonte këtë raketë. Tel Avivi nuk ka raportuar për dëm apo viktima. Sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken deklaroi se lufta mes Izraelit dhe Hezbollahut në shkallë të plotë nuk do të jepte zgjidhje situatës së konflikteve në lindjen e mesme, ndërsa shtoi se ai beson se përshkallëzimi mund të parandalohet. Referuar mediave ndërkombëtare, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Franca po punojnë për propozimin e armpushimit. Propozimi përfshin një armpushim në veri për të lejuar një zgjidhje diplomatike, megjithatë deri tani nuk është bërë ndonjë përparim domethënës. Nga ana tjetër, udhëheqësi suprem i Iranit Ayatollah Ali Khamenei tha se kjo betejë do të përfundojë me fitoren e grupimit militant libanez Hezbollahut. Sulmet e kryer nga Izraeli në Liban kanë lënë të vrarë që prej së hënës rreth 600 persona, ndërsa mbi 1800 të tjerë kanë mbetur të plagosur.
Donald Trump është njoftuar nga inteligjenca amerikane se Teherani kërkon ta vrasë. Zyrtar të fushatës ish presidentit nuk dhan detaje për paralajmërimet nga shërbimet inteligjente. Pas incidentit të dytë, Kongresi miratoi për të dy kandidatët mbrojtje të njëjtë me presidentin amerikan në detyrë Joe Biden. Ish presidenti amerikan Donald Trump është informuar nga inteligjenca amerikane se Irani synon që ta vrasë atë. Kjo ishte ajo çfarë deklaruan zyrtarët e fushatës presidenciale të kandidatit republikan, të cilët shtuan se ka kërcënime reale nga Teherani për eliminimin e ish presidentit, një lëvizje kjo që synon të sjellë destabilitet dhe kaos në Shtetet e Bashkuara. Zyrtarët e fushatës presidenciale të Trump nuk dhanë detaje mbi kohën se kur ish presidenti ishte paralajmëruar nga shërbimet e inteligjencës amerikane. Nëpërmjet një statusi në rrjetin social X, kandidati republikan për garën e nëntorit Donald Trump shkroi se kjo nuk është një situatë mirë për askënd, ndërsa falendroi Kongresin që ka miratuar mbrojtje të shtuar nga shërbimet sekrete amerikane për të. Ka kërcënime të mëdha nga Irani për jetën time. E gjithë ushtria amerikane po shikon dhe po pret. Jam bërë tashmë lëvizje nga Irani që nuk kanë funksionuar, por ata duan të provojnë përsëri. Nuk është një situatë mirë për askënd, jam i rrethuar nga më shumë burra dhe armë se sa kam parë ndonjëherë më parë. Falenderoj Kongresin që në mënyrë unanime miratoi më shumë mbrojtje nga shërbimet sekrete për mua, pas një vot kundër mes dy partive. Është mirë që të shoh se republikanët dhe demokratët bëhen bashkë për diçka. Irani ka mohuar më parë pretendimet e bëra nga Shtetet e Bashkuara se ata po tentojnë të ndërhyjnë në zgjedhjet presidenciale të nëntorit, por dokumentet të ndryshme nga autoritetet ligjzbatuese amerikane, si dhe nga autoritetet e zbulimit, kanë dëshmuar të kundërtën. Paralajmërimet e inteligjencës amerikane se Irani synon të vrasë ish presidentin e Shteteve të Bashkuara vijnë pasi Trump është përballur me dy atentate në pak muaj, ndërsa autoritetet vijojnë hetimet për motive të këtyre ngjarjeve. Dhe ishte gjithçka për Tirana Live. Qëndroni në ABC News, klikoni gjithashtu në abcnews.al për të informuar në korale lidhur me të gjitha zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, dhe sintonizoni në radio 105 FM. Bashkëndajmë këtu.